Jam në sheshin Skënderbej dhe këtu po ndodh diçka shumë e bukur. Kështu që rini 2 sekonda, shikoni se çfarë po ndodh, sepse është gjë e paparë fare. Gjyshin dhe çopin do vi baba. Dua t'ju tregoj edhe 2 sekonda si duket lulishtja brapa Skënderbeut. Këtë vit kam vënë ca kallame sheqeri. Dua t'ju tregoj edhe disa detaje që po i shoh për herë të parë te bashkia. Ky dreri gjigant që vin për i foto. Mua po më duken shumë bukur me thënë drejtën, po dua edhe mendimin tënd që ta shkruash me koment, që të kuptojmë se ku jemi me gusto. Do ngrej duar që të ndizet butoni. Në rregull? Pas pak do të filloj numërimin mbrapsht. Gati! 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video. Qofse keni fëmijë sillni dhe bëni foto, qofse ato nuk vinë mundoni të vini vetë, kështu që shihemi prapë nesër.